për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Para nga qielli, autostrada mbushet me mijëra dollar, qytetarët mbushin duart. Dhjetra qytetarë u befasuan në Kaliforni pas një autostradu mbush me para. Dollat fluturonin në pra asfalt, ndërsa shoferët dolën nga makinat për t'i mbledhur ato. Mirë po gëzimi drejtuesve të mjeteve ka zgjitur pak, pasis policia ka mbërritur me shpejtësi në vend gjarje për të rivendosur rendin, duke arrestuar fillimisht dy persona. Ka shumë video që tregojnë njerëz që vjedhin para duke i marrë nga rruga. Tha shefi i policisë së trafikut të autostradës së Kalifornisë, Curtis Martin, në një konferencë shtypi. Jackpoti ndodhi kur dera e një kamioni të blinduar të transferimit të parave u hapa pritur pranë San Diegos, jo shumë larg kufirit me Meksikën. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.